mi është i lëku. Sepse janë zhdukurit ato pleba, aq shumë pleba ka pasur. Kritikën në gjykimin tim, në administrimin edhe në fushën e turizmit, në këto 30 vite është totalisht e dështuar. Dhe është një përgjegjësi, edhe unë sigurisht nuk nguroj fare të maj edhe pjesën time të përgjegjësisë, po ka qenë edhe keq menaxhim edhe paftësi. Nuk ç'bëhet dot gjithaj betonizim pa kriter me një babzit të tmerrshme. Të atyre që kanë dhënë ato leje që i kanë dhënë për interesat e xhepave të tyre 100% dhe që urojnë që të vijë një ditë që ti vjellin ato që kanë uzurpuar dhe ato që kanë gllaburuar. Na mungojnë edhe këto resortet, një resort i kompletuar, si gjendet kudo, do më thonë edhe në struk, qkosh, ke resorte fantastike, sa po kalon kufirin. Nuk ke linjë hotelerie vërtet të standartizuar, sa i përket çmim cilësi raporti është katastrofë.